Lum parash, ja çfarë parashikon horoskopi për këto shenja. Dashi, sipas leximit astrologjik në 2021-shën do të jeni një nga shenjat më të pasura të vitit të ardhshëm. Punëtorët e pavarur do të kenë mundësinë të rrisin klientelën e tyre, ndërsa ata që punojnë si të punësuar do të jenë në gjendje të përmirësojnë pozicionin e tyre dhe për këtë arsye të rrisin pagën. Binjakët, siç tregon horoskopi vitit 2021, ju do të bini në grupin e shenjave më të pasura për vitin që po troket në derën tonë. Do të jetë një kohë jashtëzakonshme. Jupiteri dhe Saturni në aspektin harmonik do t'ju ofrojnë mundësi pune dhe ekonomike për pothuajse të gjithë 12 muajt e këtij viti të begat. Peshorja, një vit i mbushur plot me kënaqësi ju pret, më në fund do të keni revanshin tuaj personal, edhe nëse do të merrni disa lloj fitimesh, do të duhet të keni pak durim. Dijeni se me angazhim dhe këmbgulje fitimi do të vijë. Shigjetari, ju do të duhet të harroni problemet ekonomike që ju kanë munduar deri më tani. Në muajt që do vinë, mund të blini një shtëpi të re nëse dëshironi, të shisni një pronë që tashmë e keni ose të filloni një projekt të ri pa frikën e shpenzimit të parave të tepërta. Ujori, si pas parashikimeve astrologike të vitit 2021, ju do të jeni një nga shenjat më të pasura të vitit që po vjen. Falë mbështetjes së Uranit, idejt që keni kultivuar deri më tani duhet të bëhen të vërteta dhe të sjellin sukses të madh, si dhe fitime të konsiderueshme. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Gota News Albania.